Zonja dhe zotëri, dashur qytetare, qytetarë. Mleoni ta nis me një këshill për Zotin Vasili dhe deputetet e LSI-s, të cilët vazhdojnë të këmbgulin me heroizëm për zbatimin e rregullores në një parlament që ka shkelur haptas kushtetutën, që ka shkelur ligjet, që ka bërë akte antikushtetuese në dhunim flagrant të reformës në drejtësi, t'i kërkosh këtij parlamenti të respektojë rregulloren, t'i kërkosh kësaj majorance, kësaj pseudo-majorance të respektojë rregulloren, është njësoj si t'i kërkosh krimit organizuar të marrë përsipër rendin dhe sigurinë. Zonja dhe zotri, e gjitha kjo që keni parë në këto minuta është përpjekja e dëshpëruar e kësaj majorance dhe kësaj qeverie të kapur në krim e të zhytur në krim për dhënë përshtypjen e një fasade parlamentaro-demokratike. E vërteta nuk është kjo. Nuk është ky skenar i turpshëm, ky teatr kukullash që imponohet nga kjo sallë. E vërteta është se kushtetuta ka rënë, se kodi penal ka rënë, se kodi procedurës penale ka rënë, se ligji antimafia ka rënë, se ligji i famshëm për vetingun e policisë ka rënë, sa kohë në atë karike, dhe në atë tjetërën që sot i kanë lënë bosh për faqen e tyre të zezë, janë të ulur Fatmir Gjafaj dhe Edi Rama, të cilët janë zbuluar parambar shqiptarve dhe parambar botës, si hartuesit dhe zbatuesit e një skenari kriminal, i cili ka për qëllim të mbuloj veprimtarin kriminalet Fatmir Gjafajt në ndim të vllajt ti Agron Geron Gjafajt, një nga bosot e drogës në Shqipëri dhe koka e drogës në Vlorë, ka për qëllim të mbuloj komplotin antiligjor dhe antikushtetus, të ndërmarrë në bashkëpunim nga strukturat e shtetit kapur dhe strukturat mafioze, për të shkatruar provat, për të intimiduar, blerë, kërcënuar dëshmitarët dhe denoncusit e krimit që shqiptarët e kanë parë me zë dhe me figurë, dhe për të siguruar Fatmir Gjafajt karriken e ministrit brendshëm, nga e cila karrike vazhdon të shkel çdo sekond ligjin, duke përdorur policinë dhe prokurorinë në urdhra politik, për të mbrojtur aktivitetin kriminal të vllajt të tij, aktivitetin e vetë kriminal në shkrim në ligjet e Shqipërisë. Zoti Basha. Zoti Basha, mbaroi koha për procedurë, mund uli. Një parullën u thotë zoti Basha, kemi raport në këshillit ministra për gjithë dhe rekomendimet dhe raportit Komisionit Evropian për Shqipërinë, kështu që të gjitha këto që reklamoni, mundi reklamoni të shumirë në përmjet debatit, po dëshironi që të diskutoni, të debatoni dhe të paraqisni gjithçka që ju mendoni. Kjo shfaqje e shëmtuar e radhës, fletë se sa të gatshëm dhe qarë mesajit duhet një të qoni për mbledhjen e qershorit. Me gjitha të, nërpritet seanca, 10 minuta pushim.